Qëndruan të ortë komisionit, ju njëftoj se me gjykimin e gjykatës kushtetuese të Republikës Kosovës, me rastet KO 232 fraksion 23 dhe KO 233 fraksion 23, datës 23 korrekt 2024, lidhë me ligjë nr. 08L180 për ndryshimin dhe plësimin e ligjit nr. 06L048 për këshillin e pavarur mbi këshërs për shërbimin civil të Kosovës, në bazë të nenet 99, paragrafit 2 të rregullorës kuvendit, kërkohet nga Komisioni Funksional për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Media dhe Zhvillim Rajonal që në përputhje me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese të përgatisë tekstin e ligjit nr. 08L180 për ndryshimin dhe plësimin e ligjit nr. 06L048 për këshillin e pavarur mbi këshërs për shërbimin civil të Kosovës, pa nenet e shpallura të pavlefshme si në vijim, pra neni 2, nëse që i keni se cili materialin e veti. Neni 2, 6, 7, 8, 9, 10 dhe 11. Andaj referuar nenit 99, paragrafit 2 të regulorës kuvendit dhe në përputhje me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, ligjë nr. 08L180 për ndryshimin dhe plësimin e ligjit për këshillin e pavarur mbi këshërs për shërbimin civil të Kosovës, procedohet për shpallje nga Presidentja e Republikës Kosovës, si pas procedurave të përcaktuara në regulorën e kuvendit. Po shpresoj që vënesat e pakuptueshme që janë të vazhduhu me fillimin e komisioneve centarme nuk do të vazhduhin kështu. Po mbi gjitha, unë e desha ta ngris një shqetsim që sa do thirë bledja vetëm me një pikë të rendit ditës, kur kena pas edhe shumë kërkesa tjera për me hi në rendit ditës, që me u diskutu, nuk e kontestoj ato vendimin e gjykatës kushtetuese, për arsye se ka qenë edhe kërkesë e grupit parlamentar Partisë Demokratike që ky ligj që miratuan në kuvend është kundërshtim me kushtetutën. E dim që qëllimi i atij plotësim ndryshimi i atij ligjit ka qenë me marrë shumë kompetenca këshillit pavarur mbi këshërs, po si duket gjykata e ka parim mbi gjitha parimet kushtetuese, të cilat pavarësinë e këshillit pavarur mbi këshërs të shërbimit civil të Kosovës nuk lejon asnjë subjekt politik që më ndërhyje. Prandaj kjo ka vërtetuar që kërkesa e grupit parlamentar, gjithashtu edhe nga opozita, ka qenë e arsyeshme, edhe vetë kjo që ka ardhur së ndran ditës është dëshmi që më të vërtet ka pas kena miratu, apo më mirë thëmë keni miratu projekt ligj në kundërshtim me kushtetutën e Republikës Kosovës. Një shqetësim tjetër që deshta me ngrit është ajo, që na spori për flasë për mediumet, se nuk kanë qenë të informuar, që në mujnë korek, ne kemi kërkuar nga kryetari, kena informu gjithë, unë në zbashku me Mergim Lushtakun, ne me në antarë që jemë Partisë Demokratike këtu, në këtë komision, që më thirë një mbledhje, ku me raportu bordi i RTK-s, lidhur me shqetësimet të cilat janë në opinion. Ky shqetësim është jashtëzakonisht i madh. Kemi dorëheqje të anëtarëve të bordit, drejtorit të përgjithshëm. Kemi deklarime që janë përfshim edhe AKI-ja në lajmet e rrejshme të pa sakta, të pa verifikume, nëse transmituesit publik ne sot e financoj. E kemi obligim që gjitha informatat që janë duhet të jenë të sakta, e jo të mirë me propagandë, mbi gjitha duke u deklaruar edhe atë se kemi pas nga AKI-ja, betoj që kena pas disa proces verbale të bledhës bordit, prandaj këtu jenë shqetësuese. Dhe risa kena pas deklarime që këtu kemi informata se ato portale, ato media, jenë të financuara nga Serbia, me këtë e kena rizikue, faktikisht lirinë e media, e mbi gjitha edhe lirinë, a më thëmë edhe jetin e gazetarve. Prandaj kjo është shqetësuese. Po mbi gjitha një shqetësim tjetër, e thëmë shumë shkurt, një shqetësim tjetër ishtë si presidentja djetët që nuk ka qenë e përzira KI-ja. Kurse këtu në mediume, drejtor, zotri Gërvolla, thëtë që ne kemi informata nga... Përndërri edhe një, se në nëve që po këthesh, po kemi në ditës, tani kena me posë moment, kur se cili kena me thonë gjërat në kërështë në ditës. Jo, pse nuk u thirë mbledhja që kena kërku si deputet kuvendit Kosovës, që menoj është drejt, është shqetësim, besoj mbi gjitha është kompetencë e këtij komisioni të më marrë me këto shqetësime që janë mjaft serioze, sidomos për mediat
në Kosovë. Një përgjigje të asaj që e thatë edhe se kishim mujtë me gjithë këtë përgjigje në regulurit kuvendit, si cili për neve që e kemi votu, i shdo është spaku për disa qështje, me hullumtu edhe me po qysh i regulën qështje të kjo regulurit kuvendit. Nuk i drejt me thirë asë komision e asë një aktivitet tjetër në kuvend, përveç nëse i ki 40 nënshkrime edhe thirë seans të jashtë zakonshme në kuvend gjatë pushimit të sesionit. Kështu që po në këmë po e mailën që e kene dërgu edhe ju edhe deputeti Lushtoku, mirë po nuk kem drejt ose s'kem pos drejt me kërku mledhje ose raportim mëse shfar dë mledhje deri sot të fillon sesioni. Sesioni ka fillu dje, nuk i ka asë 24 orë që ka fillu, mledhje më themoj nabili, ky komision themoj mledhje në parë me sa dionë, nuk dija kone i komision ashtë ka gjatë ditës, po përshë që është mledhje e parë që po motë edhe më të tërherë është mirë me po, edhe me po dhe në regulurë që është kjo, se unë jam bost të asoj që ka e thëtë regulure, ju me kalu prej sojna. Po ta shëtutje, kur dhe që ka inisiativë, ose ka nënshkrime, ose ka form që parashekja regulure, ne jemi të gatshëm me i thirë në raportim. Kjo mledhje është thirë si mledhje e regullt, me një pikë të rendit ditës. Po më intereson me ditme që e patët një ndërhyrje, a ka drejt në mledhjet të tila, deputeti me ngritë edhe një qështje tjetër, me që rendi ditës nuk është diskutua, asë aprovuhe, deri tash, që ka di une në mledhjet të jashtë zakonshme, kur thirën qoftë kuvendi, qoftë komisioni, me një pikë të vetë me të rendi ditës, diskutuat për atë pikë, po me që kjo është mledhje e regullt, deputeti ma merë menja që ka drejt me ngritë edhe një qështje tjetër, edhe nëse komisioni është e tërësishme mund të afusim, ose nuk mund të afusim në rendite. Po më intereson lidhje me ndërhyrje në tuaj që bët me kërkesën që deputetit këthejet në pikën e rendit të ditës, kura ishë të ngrit një qështje tjetër, të sëqarua diçka që ka qenë si kërkesë. Atërën lidhje me njoftimin e atë gjykimit gjykatës kushtetuese, ne gjatë gjithë procesit të aprovimit, gjitha fazat, e kem tërhjek vrejtjen se komisioni është në tentativ të shkeljes kushtetutës me aprovimin e disa neneve në projekt ligjin e cekur. Me gjitha te, këj komision ka vazhduhe me numra me shumicën edhe ka proceduar në kuvend, po ashtu edhe në kuvend është tërheq vrejtja se me aprovimin e këti ligji për shkeljet kushtetuta, prap se prap nuk është dëgjuar zëri i opozitës, kështu që jemi në shkeljet e kushtetutës, edhe faktikisht si komision sot jemi në humbjet e kohës, sepse është dashë me diskutu për diçka tjetër, jo për këta se kemi mujtë shumë leht e shumë thjesht me proceduën një projekt ligjë nga këtë komision pashkelje. Është fundi i mandatit kësoj legislature edhe kësoj qeverie. Sigurisht që ne, si cilë do të jemi përgjegjës për punë dhe angazhimet edhe pashkeljet kushtetuese, që ka bo se cilë në këto vite. Ne realisht kemi kritikuar vazhdimisht këtë qeveri që ka ordur me stupës në kra, për arsye se e ka kundërshtuar qëllimshëm dhe në formën duke ditur që do të ketë shkelje kushtetuese, edhe nuk është hera e parë që kemi një shkelje kushtetuese, janë bi 10 shkelje kushtetuese që qeveria dhe mazhoranca në këtë legislaturë me në kryeve të vendosjen e ka e pru vendin tonë. Dhe sigurisht që në gjykata kushtetuese në është një arbiter që e ruan edhe demokracin, e ruan edhe rendin edhe ligjin, dhe mbi gjitha e ruan në shoqërinë që mështë të kthehet në një në qeveria në një pushtet despot.
dhe pikërisht edhe kjo gjykatë që me këtë gjykim realisht vendosja me prapaskinë ndihonë me halin e shumë të tjerë, kanë dashur që të kapin këto institucione dhe të denigrojnë shërbysit civil në këtë aspekt duke ja larguar edhe kompetencat një organi kushtetus. Ne po duhet më kthyr prapa me një akt gjykim nga gjykata kushtetuese që të thonë po kjo ka qenë e vërteta dhe të pranojnë edhe vetë pushteti. Me kështë ardhje që duhet më ardhë në këtë gjendje, sepse besoj kishëm pas hapsirë me punu edhe ma shumë ligje në të mirë të vendit, po ja që duhet më kthyr 3-4 herë në si cilin ligjë, vetëm që ju të bindeni që ju keni shkel kushtetutën e Kosovës. Me që nuk ka diskutime tjera, pra ky leq procedohet për shpallin nga Presidenti i Republikës së Kosovës si pas procedohet për saktura me këtë regullore dhe me këtë konstatoj që mbledhja për sa të përfundoj. Faleminderit.